gon' stop this? No one. Oh, give you all I got. Oh, I'm going to the top. Oh, I'm going in. Mirëmrama dhe mirë se vene në një epizod të radhës me neve Shok Podcastin, podcastin ma shell në ven, do më thonë këtë morëm shtruar, po sot e kena një vojzë që nuk i merë sa në do shtruar. Me neve është këngëtarja, influencerja, ish banorja Big Brother VIP Kosova 3, Halo, halo. Modelja, kuzhinierja, dentistja. Ja, për kuzhinierja. Putë. Me neve është Anisa. Anis, Përshëndetje. përshëndetje. Si jeni? Ku je më rëde? Vlloj, se që do të të Apo, të Shok Podcast. Qysh po kalon? Mirë, ty besoj që po kalon. Thanks që erdhe. Faleminderit për thirrjen. Po në të menu që s'ki me ardhë heq. Vëlloj, u menajsha, u menajsha, u menajsha, me shkua, mos me Pse shkua. njere? Po, s'po kam qef shumë me dalë në për intervista. Okej, apo të thirrën shumë? Po, shumë. Apo i E refuzon? vlerësoj shumë që më thirrën, Po. a din se A ja u lën sina, a ja u kthen? dove ja u kthej, dove s'ja u kthej. Ju që na i san po a din hargjohesh. Po. Del aty, del aty, fol aty, fol aty, s'ki as S'ki fol, as ma qa fol, sanet e qa njëjta dhe, mi po. përsërit. Ne zonë të kom thirrë me fol për kongën e re edhe për shumë sene tjera që kanë të bëjnë me ty. Faktikisht sot që jena të xhiru është një ditë masi që janë nisi Big Brother VIP Kosova 4, edhe s'kena qare pa e fol pak hapjen zyrtare që është të dëk. Hiç s'më pëlqej. Çka s'pëlqen njëre? Po s'ke diçka me thonë me të impresionu ose me dasht me këqyr diqysh. A s'ke As shtëpia? shtëpia s'është që kena i sa ndryshim, wow, që me thonë, unë që jem konë që aty mrena e di sa ngusht është aty mrena, edhe me që ato hapësira që janë që është. Okej. Diqysh banorëve ju uroj ketëve suksese, inshallah ju ecë rrugëtimi i tyne sa ma mirë që shkan qef ata, mo se di, me Qa s't'jepi vibe e banorët ato dëkën më të mirë se ju për shembull? Jo. Po në me. E, janë do banorë shumë të mirë, janë, ama se di, më ka dëshpru pak. Ata prishi pak tripin që nuk e kishin shti këtë ikballën, edhe pse e kishin bu venin. Ato dëk fake pak ish kjo? Në hyrja soja? Po kishe Po, hyrja ta që shëra, unë e s'hini. kum një në për TikTok edhe pe njerëzve të afërt, pe njerëzve të afërt që ka me hi, Po, po s'po di tash nështë u kane naj skem, nështë edhe he, nuk e dihet. E kishin So bu që e me përcjelli dy kat. shumë në që Po të do se ballën. dje e ke kqyr? Dje e kum këqyr, Po. po e kum këqyr E dje. kishin edhe një shoqe që të, ha? Qatë Linda Rej, që e qite. Linda, po, Linda shumë e Që ka qarë. po zemnin kur së konë Linda? Nuk e di. Për ne me, atë e ki shoqe me që e konë Linda. Reti e Linda e kam shumë që. Jo, shumë e mirë, është shumë e mirë, E, shumë boni- pozitive. Më boni për shtypje në sen, i kishin thirrë do ish banor për me knu kongë të tëne. E po më intereson ata kanë bu naj si ftesë, për Mua shembull dhe më ke bo Betia. ftesën aty s'shkoj, Pse anis? se s'shkoj. A shumë i ke E di cakru- njerëzit, po, në heq s'du më shumë. A jem fërk Dje me kum tani, këshyr jo? veç shko ku a vden një do shokëve, shoqëve që i kam aty, Po, se s'du heq të bëj me ta. okej. E pse është kjo? Pse A prej sanëve që kanë po ndodhur, a? prej sanëve që ka ndodhur patjetër. Po. Nuk s'kam heq empati për ta. Edhe e ke thonë edhe Është me një, qërë, e ke thonë me një intervistë që nuk empatike, se pak çto fjalë kam. atë s'ko lidhje. E ke thonë me një intervistë që nuk e ki asnjë shoqëni pe Big Brother 3. A dhe qysh? Kam shoqni, që po bën ai e mirë. Ama jo shoqni, shoqni. Me Qysh dalë me pi kallë, për shembull. Në fillim po, aq thash, jo. Po. I kam do, po jo, ma shumë jo. Edhe s'po du, nuk po manin heq valla. Po dhe të marrë Për me asnjë sanet s'po tua. mani, jam të mirë me punë të mia, Po. jetën tem. Krejtve ju uroj suksesa. A din nuk du me pas me na i kanë hatër mbetje, du me krejt, a din Po. një qa po bën ai e mirë. A është kjo, kur po je këngëtare, po je në mbek, a pe kini farë veç hype të momentit, nuk bja sheh shumë hajrin, a që për sheh qëto? Më varet që she ma unë krejt. Për shembull, unë prej Bigut kum dal, ama mu njerëzit më kanë njoftë edhe para Po, Bigut. do të jap Po atë edhe nis, mas po, edhe mas Bigut unë hala e kum majt që ato, se shumica kanë ra, do as nuk nihen ma, as ajo Po. në gjallë bile. Po është puna krejt veç me ditë me majt, me ditë qa me bo, qysh me knaq publikun, Po. qa kanë qef ata me, me pa prodhu, të ti, me po me punu, prodhu punë, po. me prodhu punë, me prodhu projekte, se nëse pak Po, mirë dhe- emocione kishe. Me prodhu punë. Po do me Ai po prodhu ko Leonora Jakupi emocione s'po ki S'po te. ka më nej. E po më intereson se me gjestin u patën ndo pak keq. A ke fol me gjestin? Nuk është që kom pas kontakt me Hiç njeri, Gjesin, o? unë e kom kontaktu shokun e vet për rastin që ka ndodhë. S'kisha pas shumë me folë, se është shumë temë e Jo, ndishme, veç po them veç këta uroj ka ro me ngushëllime fol, familjes, mo, jo për jo. atë temë nuk pe folëm, Jo, normal. jo. E qa po qarkullojnë do llofa ani, që nejse se vetë në kallëzove, që ki me im Big Brother të shifni. Nuk të kom kallëzu senën, mos rraj. Ma rranci, mëre. Pse ka rranci? Rani më ka kallëzu dikush tjetër. bro. A është e vërtet që të kanë thirrë Big Brother Albania? Qa o kjo? S'di, mëre. Qa ki? Të ka me në ka që kështë hongër Po më ka me qaj qaj wings, se që ma veç që ato haje. A i Qaj dhe më ka edhe me... njëre? A isha hi? Po më në është reality show. Po, pse jo? Do me thonë, po hen në Shqipni, a? S'po të kallëzoj. s'po ta Ama lë. jo, po në fillim as një dy javë. O, qa ti ku ki ti? Ah, qa të A, kërë qa ti ku ai s'të kallëzoj në ti? E, Anisën e kemi në Big Brother Albania. Shumë i bre. Kështu që bënë një gati. Me këtë Po rren. çikën, me këtë lelën, mëre pse s'po folin, kom një që jeni prish diçka. A jeni një konë shumë shoqe të Ma mira? ki qëto pyetje të më i bua. Jo, jo, i kam të tjera, veç të pak më ndhej pak. Po s'o që jem prish na i sen me të veç në u kanë ndarë rrugët. O, Kur gjë, kur gjë ma shumë. për pare më Roma që pindon çdo rrugë gati më të po se pindon shoqënia. Ose më vetë ma për Ja, banorët u bo, Bigot. U bo, A u kry? u kry, po. Për Bigit Kosovës sen s'po du më vetë. Tani për të Shqipënisë. Zot. A që vjen një pyetje e kam. A ishe lidh me një reality show? Se në çdo Jo. fundit si e lidh se se ke po Jo. vetën. Jo. Po na është aty në Shqipëni. na. Jo, jo, jo. Mm-mm. Klodian Çakarima, a ke po e kanë dështim mbiemën Po, ata. Zot. Ondi I, qëra, vish po koka. Çdo gjë ndodh, ama nëse isha hi, i nuk e besoj se nëse hi unë kam me hi me një qëllim të qartë. Për këtë reality show, nuk po them që kam hi në big, po edhe nëse bëj na i sen, vetë nëse bëj se si dihet, kam Okej. a din kam shumë plane në Do me bëni Big Brother 2026. tonin, a? E bëj Big Brother në tem edhe nëse i kam njerëz të mi. I Njerëz kam të mi. gjinën unë. Ëm, Një me ty e pra Nëse mirë i- se t'ju kam. qa s'keni. Ha? Gam. Hajde. Që se isha i me naj reality show. Ha. Jo veç Bigo, pa marrë parasysh. Unë e hi vetë vetja. Njerëz se din që që ky vetë u kanë shumë sfidus për mua dhe e din O, qa kum heke, që jam poshtnue, që jam ul poshtë e krejt tjerat. Unë Mm. veç du m'ju kallzu njerëzve kush është Anisa për eme edhe pse veç e din tash. Edhe më vjen shumë mirë që kom fituat respektin e publikut po, dhe po kanë dojnë njerëzit. Po, e kanë ketë një sy tjetër për mua dhe tash për eme e din kush jam unë, qa bëj unë, pse e bëj qëtë punë. A një be anis, po s'do me thonë që fse hen të të pëlqen ai djalë për shembull, mos më lidh. Po jo, bre, s'po Atë më hen pëlqejnë kështu qëtu straight, jashtë, po më pëlqejnë që atje mrena. A të pëlqen ai në pishtën e djeshë hen? a? Jo. A se djalë që ja bëj ke flet. Tarzane, Tarzane. Fort ke. si Tarzane. Tarzane, ja, O, me shumë. Zot. Ku, Po thas jo. guxon asnjë shik më mprek se jam i martum. U, a ja i për mjekër që tha, Po, mos ma prej mjekër. E kësha prej me gërshon natën. A nis hajtë se s'po folëm, jo kena me fol për shumë sene normal edhe më shumë të të kom thirrë me fol për muzikë, se jeni artiste, ka gjë e mirë edhe tash e ke bo një projekt. Kallzon pak për këtë projektin e ri. Ë, dashni hipokrite. Po, Që zhu prit? u prit tepër mirë, e kum pas qatë pritshmëri para se me qit, e kum Po sa dhe dit. ka gjë ke punu, e kom vrejt. Kum punu gëgjave që e kum u kry për, dhe më thonë, për dy ditë u kry xhirimet e kongës, klipi u kry për një ditë, edhe veç ka marrë kodi u montu. Okej. Se unë e qita mas pare naj 2-3 javë për para, që e kum bo fejsën, vllaut, kishe. Qa të vlo ma myte, qa s'ka të më bo. O Gjënojte. gjëna, bre, inshallah s'ka femën, se me pos naj femën, gjëna, pikallëzoj që të dije që këto janë veç loja që i bëjën. Mos je prish vllavit tem. Nej, se A ku më meta. mirë me pas një qasë vlloj suportues. a Unë e ke kam gjë keni vllavin, një- e kam Po, kom zemër, e vrejt kam- mirë, Po. A ma e risët e Anisa? Po më thirë dikush. Që lajmëroj më stanin se në podcast jena. Kape, kape. Po më re, fol. Ajtë se s'ko ka nej Fol më më stanin. Po, anë që? Po me mi marrë ti mua të xhirime dhe thonë që, ha. Ku meta? Ë. Të ja po plak me kështu. Po, për Të vllau kongë. njëri, po. Të vllau, ti pi kongës dole të vllau. Po jo, po u lidha me vllau se a e din qa më pëlqej që të kish nejt gati ma si. Po, shumë Body kanë e Monty gati, o dhe, po. zot i madh. Ekstrem u kon, që ai ditë u kon tepër ftoft, u kon 2 gradë, edhe uji u kon tepër i ftoft. Tash llogarit unë e E veç qysh ta gjyshën me zorë, po Ma më si kështu dhe ja bëshim Se pret që të kërë bjen shi, Allah. A ditë që për sherr ditën ka ra shi natën jo. Për një me. Edhe u kon tepër ftoft, edhe unë u dof nashta një gjysë orë përpara me desh këto që më mësu me ambient jashtë. O, O jam kon të Hungria, dhe qa mu Hungri, plus 8 muaj ka që jam operu. Që u kon goxha rrezikshme kështu, po unë jam pak rrezikante, pak si budallic jam kështu me të Po. raste. Fort smanin edhe... jam budallis 2 herë në vjet ka 6 muaj. Kështë të në vitin. Qashtu. A më jo më pëlqej që të reke gati, vlla, është shumë mirë me Normal. pas një qasi familjari. I ri gati Ama- më rrin gati. Ti ka gjatë taksirat like, kështu veç po smu është një re. O, vëllai, Kom nuk po jem me kanë infuzion që mas një po, dite, më jam duket, a? kopuqa dhe se si, kitu bllokova veç para një dy javë veç thash, dy javë, një javë, dy sho shtatë po keq jam kon. O, O zot më kapi si ankth, më kapi meta pa frymë, jam shku në spital pa oksigjen. Kitu më ka ra oksigjeni, nuk a din kne më kontrollojshin mrena, a din nuk pata diçka sa atë ndezjen e kalova. Tani se dishin as pse, a din. Veç a dit thësha po des, a din po keq jam kon. Me mejt njeri pa frymë, mos me mejt me Po, unë thuj gjatin e me zjerë jem se më luj, që të erë të lërë mocën atë O, ish pak se unë e ku menu që kena me kry ma herët, A, edhe ne, ish mos danin. Fred, Veç pak qaste. Ha? që mirë, vazhdojnë. Jo. Anisa e përfundoj një telefonat, rikthehemi në podcast, mos danin, motër zorë dush lajmëro. U kry faleminderit. E, për një me u kon një vetë shumë sfidues për ty, e, po du me fol pak që pjesën e sa vështirë për një person me bo mediatike një padrejtësi. Se ka shumë njerëz për shembull që nuk dojnë me bo që ato, po te e ke zgjedh rrugën më të vështirë, po edhe në anën tjetër normal që më të mirë se njerëz opinioni do të me kuptu të vërtetën. Apo. E mu po më intereson që kjo, a ke pas do me thonë self-doubt apo dyshime në qëto, apo do me bo publika ajo, do me thonë, edhe kush të ka shty për me bo qëto? Qëra. Unë pej fillimet, jo pej fillimet, po prej telefonatës të parë që e kum pas me atë Zojën, unë e kum ditë që diçka s'ën rregull, a din? E kum vrejt edhe në bazë që shfol shumë me babën e sen, a din, unë mënej shumë me gjetë edhe pak shkaktarët dhe çka tu ndodh. Me dyshjen, nuk është që e kum pas, a din, shumë me thonë a pe bëj a s'pe bëj, veç a Je din kon, më ka do me po, thonë, jam kon e prerë. E preme, po. Veç më kanë vyt njerëz dhe për fat mirë u kanë Roke, menaxhere që e falenderoj shumë edhe tani më kanë lidh me shoqën e don. Shoqja e don më kanë ndihmu shumë, edhe ja di kështu faleminderit për të jetën që më kanë nejt afër që ato momentet e mia, do më thonë ku jem kanë mas keqte, që nashta nuk më pas as me kanë mu shpresë, diqysh edhe me të shtëpisë më dhemshin që ato ku se tu i nis sana, tu i pa lajmet non stop, a vjen një mashtrim, një mashtrim, një mashtrim. Edhe sa mirë e kanë menaxhu situatën dy prindët e mi, edhe i vlerësoj edhe i du shumë që më kanë nejt afër, jo veç atë moment, po të jetën tem. A din që është 24 vjet i bëj në janar, 24 vjet unë e prindët i kum pas mbështets për çdo hap që unë e kum qit në jetën tem. Edhe shoqën e don Rokin edhe menaxherin, deri sot nuk kum ka ra me i përmend në intervista, kisha pas qef shumë mi falenderu për ato, për punën e palodhshme që kanë bo, që janë merë me mu deri në momentin që u kry operime, edhe persona diskret që s'kan dasht me kon publik që më kanë ndihmu për punë të operime. E ku ka me tash ky rast, do me thonë ata, Rasti? Po. Rasti është në gjyq. Kjo merr vjet, me vjet merr koha, beden Ama veç operimi tu ka bo ty, a? Operimi u kry para 8 muje, në 9 muaj hit. Do me thonë e ki kalu, nuk ki kurrfar të lash? Jo, s'kam të lash. A din qysh bash fjalë që mi ka thënë mjeku, ti mas një muaj ke me mujt me kcy, ke me mujt me kanë fleksibile, se është u kanë puna që mu me ma pa bo shpinën prej qafës deri poshtë, unë sot s'kisha pas fleksibilitet as me ushtru, as me nejt, rahat, as kur gjë. E mu doktori ka vendosur ma bo veç pjesën poshtë, që unë me mujt tani me kun ma lirë, ka thonë pjesën alta ndreqi pak përmes kësaj poshtë, edhe ka thonë se cili njeri e ka 10 shkallë, a din 9 shkallë, 5 shkallë, nuk është që ka me të ndiku diçka për jetën që ato 5-6 shkallë që ka mesin, a din se unë ki drejt nuk është që e kam, e kam pjesën poshtë drejt, nalt ka met edhe pak, a din një devijim i vogël shumë. Po Ama jo, zvrejet, a? jo, nuk vrejet, jo. Edhe sot jam e lumtur që po marr frym prap, po jetoj, pe kam i kum gjet edhe i kum pa njerëzit që janë kon real me mu. Edhe falenderoj Zotin çdo ditë. No, shumë nice. Po. Shumë po më vjen mirë që e ke kalu edhe do të thonë je tu bo çka don, të do të thonë je tu marrë me muzikë. Ama është edhe një sen tjetër, më fal që më ndërprej. Është sen tjetër që më vjen gjithashtu mirë që plot njerëz, plot prind, plot fëmijë që kanë e kanë pas problemin e njëjtë sikur temin, edhe s'do mos shkru kështu po, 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 shumë, edhe shumë operime janë kry prej që kam kry operimin unë. Plot prind që mu më falenderojnë sot, që e, do me thonë, që kjo smundje në Kosovë fort nuk është që u fol. Edhe më vjen shumë mirë që janë eduku për këtë pjesë, shkojnë i kontrollojnë fëmijët e vet, sot janë kry gati për mi 70-80 operacione, prej që, po, prej që unë jam dalë edhe kum fol për këtë smundje. Edhe jam tepër e lumtur. A ke pas për pos mesazhe pozitive që po besoj i ke pas, a ke pas edhe njerëz që të kanë shkru negativisht, kanë thonë veç po don vëmendje, kështu, a je ballafaqu edhe me këtë pjesë? Shumë pak. Shumë pak. Tepër pak. Po. Do me thonë... Se ka atë në një këtë, po, opinioni publik për mu ka ndryshu prej momentit kur unë e kom shfaq mashtrimin. Unë do me thonë komente negative, a i marrë 2-3% ajo. Edhe jam shumë e lumtur për qëtë sen, se për një me, A merr ma shumë komente për djemve për vajzave? Valla është tash ma shumë për vajzave dhe po okay. knaqsh në krejt. Shumë nice, se mu po, qaj, qaj sen më vynë, nuk po më vynë, për një me po. ju që naj sen, amo që tash gjinin mashkullore pak e kam shibën në sy kështu, a din, valla po, nuk ju besoj, shok kam. Shibën. Shok, valla po. Llafi vranjevsi. Anis, t'ja bëj në herë. Oh, prish pak, kështu. Se më fort e kërë. Ngam. Jo që naj sen, shumë respekt. Po. Po nashta dalin 2-3 shibla qështu, një shibël, dy, edhe ta jep menimin që krejt meshkujt janë. Po. A dhe qysh, mu më ka ra dhe me shoshni shumë me pa, a din qysh janë djemtë, a din në lidhje kur janë kanë shoshnia jam, shoshtë e mia, e sa në vene të të të, Po. ose i shoqët edhe, di qysh a din tu e një një eksperiencë, një eksperiencë, një eksperiencë, di qysh unë veç tu shku tu akumulu ma shumë, tu trash, a Nuk e din? shem ose djem, veç si shibla, po më Si shibla, pisha krejt, po të syni, po më që vjen me apo ç'të po. A i bjen keq që për momentin je fokusuar në karrierë Po. dhe nuk je për ndaj Shumë e fokusuar në karrierë jam. Po. Jo aventura e heq. Out jam. Për në me? Out jam. Bile, a di qysh, unë jam, nuk jam edhe kësi personi që dal natën. A di ka njerë për një me, mujnë me ta faktu shoshnia jam, Po. që sen që mu më lusin me dal. Edhe i ka një 2-3 muj verës, a di tu shku tu dal, që shto ja nisa tu e po vetën që po dal shpesh në diskotek. Mrena një javë gati 3 herë dola. Për një me? Edhe unë nala një ditë të shtëpia thash, o ja nis. O ja nis kap nalo se si jeti Më duket janë veç diskoteka. në faza, veç të garanti. Po se ke ishin pas, faza, po. ama unë e prapë s'dal. A din kam qef për shembull me një mbledhme në banesë, rina, pina çaj, këshyrum naj film, Hojna bujna muhabet, fara. po hojna fara, fara, s'mungojnë kur pije çaj. Gjithë. Ama po, Por të kishto. ja qite ka po. po ja si da pi ose jo, Anis, pi. në fillim dyqysh je hi pak si repere. Në Je skenë. mi valla veç s'kum dosh mi hiq ashtu. E pse njëre? Su bashë mirë je konë si repere. As të ka flenë zemër që e të repo? Jo, nuk më flan zemër, qëra, edhe atëherë zanin e kom pas pak si shtihojk, a di kësi, e, a di, të e bullizu vetën në Shti hojka dreqit. A i të vedoti që e konë se të ta Ku, kop më në Unë, qëra, unë vetë e bullizoj vetën kur është mu bullizu, se për një me qatë kohë, unë e pranoj që jam konë tepër keq, nuk është jam konë projekt i mirë, më i thonë, Amo, jo vrejt që je talent, dyqysh. o ngam ti kur gjës që ato që ne, unë kam i fshi krejt sa ti që asë dhe 3-4 kongë. Krejt ato kongë kam i fshi, kam i bo Okej. delete, kështu edhe me lëshu një se s'di qa janë ata që i fshin krejt pi kitë rrjetëve sociale. Po, Me që hakera. aty në që ju mezi në për ase aplikacione që ato kongë. Okej. Kam i fshi krejt se s'jam unë ajo, unë e kum gjetë stilin tam që shumë pëlqen, e kum gjetë vetën ku di, ku s'di, e kum ushtru zonin tepër shumë, edhe tash e di qa du dhe qa s'du. Repi, A unë nuk të pëlqen, pëlqen po vota? po më pëlqen me një kohë caktume, edhe më varet, a din çfarë, çfarë, a Po. drella, me bo trap, a din varet çfarë, a po kupton? Po si dihet, s'po me thonë as që se bëj, as që e bëj. A Po din, qëra, mirë mi pas dyjat. A po din? është mirë mi pas Për dy shembull, e anë. ki Tajnën me Lindën që edhe knojnë edhe repovatin. Po më këshyrë që është. Nuk është kështu. Po, shumë këshyre, se m'ja pas përmen, s'di, vëlla. A nuk të pëlqejnë si këngëtare Tajna me Lindën? Melinda shumë më pëlqen. A, Në të, kam komunik... të Tajna që të Tajna. Se njerëz pëlqen Tajna, a? Kushta? Tha Belinda shumë më pëlqen. Po, okej, me Linda më pëlqen Po, ditë. në se kjo që shija relative. Po, dhe, Po, që mu për shembull më pëlqen edhe Tajna me Linda. shumë mirë që të pëlqejnë. U krye. A e sheh si të vështirë me hi në tregun e muzikës, e do me thënë të showbizit? Është çik sa e vështirë. Apo, a? Është, unë në fillim kur jam mitë, Qa të të nalë po, ty? unë të kisha vazhdu me qatë valë në fillim që shkesh, atë me miliona, atë që në kongë, s'unë s'kum blej views akor. Po, Të kisha vazhdu me qatë valë, e di që sot isha kanë shumë mirë. po, Po, vazhdove me qatë valë. po se, si janë kanë njerëz të dur që kum punu me ta. Nuk i kum pas njerëz që kanë dashur me më shty, kum pas njerëz që kanë dashur me më çu poshtë. Okej. Qa si njerëz kum pas unë? A jenë me, një kokën menaxhim që ti Roki? Jo, s'jam menaxhim. Se që përmena Roki. Roki, Roki. Roki, po, a Jo, jo, menaxheri, s'jam. the? A jo, okej. Jo, menaxheri është një djalë, e ka që është menaxherin. Aha, Jo, okej, Roki, po. okej, që tash ti do me thonë nuk jemi as Jo, në jo, menaxhment, vet a? jam. A o vështira Me nis? ba Nisa. A o vështirë me Shumë. u bo vetë senet? Po. Shumë me gjithë kongën e fundit e kum pas sa stresin e kum pas. Po më do këtë kiqa jam ma ka bo që atë që u smuva Po. para se me dal konga. Plus, Tepër stres. A Po, do të mi pagu vetë, do të Krejt, thonë krejt, po. krejt. Po ki njerëz që dojnë me të ndihmu për shembull, pe zo producenta ose dikush që don me xhiru, a din e ka dikush zemrën e mirë, a din që Po. të po du me të ndihmu, ose ja jep një përqindje ose të ardhmen, a din kur të ecin projektet. A din lash diqysh, ka Po. dhe kështu. Po ka njerë e bëj, a din kam qef mi dal një mi dal hakësh, a që që thojnë? Po, A din s'kam qef mi hin hak dikojt. Në qoftë se meriton qaq, unë kam ja jap, a din nuk është që du mi hin hak dikojt. e cila Po. arsyeja pse s'ki menaxher? A Po nuk të ofrohet ndaj kush? Po jo, janë ofru, po tash a din dej të gjej durën. Okej. Dej të gjej durën, kur të gjej durën. E qysh e sheq to me gjithë durën, a veç me dikon që ki energji edhe... Është edhe energjia, është Po. pak qysh sillet, a është tip familjar, mu më pëlqejnë njerëz që janë tip familjar, nuk janë lapera, po them kështu me plot kuptimin e fjalës. Se sot në djemt sidomos, prapë e ceki djemt, këshyrin si objekt seksual. A din po them Shibla. Po. bukfalisht, po them. Femrën e shohin si objekt seksual. Do me thonë, veshu qysh dush. Qysh dush veshu, qysh dush do ko, kanë me të paragjyku, kanë me munu me të ul, një kafe që se ke dalë me pi me ta, kanë me thonë, e jo, ne kom, a din, kom dalë me ta, një kafe me dalë me pi. Një kafe, a di që më pa ndodh një herë? Hajde. Jam kohën në taksi, edhe tash prej që jam operu, po do të më ul për para, puna që po vozisin keq edhe tash mine për gunga kështu, edhe në lëndim diçka ma mirë po ula për para, për shtri karrikën, por i rahat. Edhe tash ke një djalë i ri, e ma bojna, bojna me bo një foto se a din tepër i pëlqen motrës teme sene, thash a din po mër, edhe kërkujt nuk i tham jo. Po. Po tash une dishysh nuk logjikoj diçka të keqe pi qasoj foto. E tash po shkoj te shtëpia unë mas nja 2-3 ore, po ma çon një shok. O, a nis për hajër që koke, pas ke bo frajer. Thash, qysh? A ti në foto në taksi? Po, e kishit ai një zemër, me zemrën tem diçka. E foton snap. Tha more, Taksisti? po, tha more, të një shok e posh, a beden, Legend kë ka kallzu. të një shok e posh, thash, qysh? Thash, do t'ju shkruj bazë, thash, unë e bona një foto me to, thash, për respekt, thash, jo me më qita një snap me shkru me zemrën teme, me lushkën tem plus në kërë, ku e di njerëzit e më kontakt, se asim konë. Sa taksimetrës e kanë kop. I fort, a, peshe. O, Po, jo, po- shibel mu bone edhe ti, që ta së po Shibel edhe une. Mu më ki dëst. Po, A mo je i fort, qysh e ka shfrytëzuar rastin, domethënë po më befason, a vetëm. Është shumë interesant. she. Qa mujnë me bo njerëzit. Po, kështu janë njerëzit. Kështu që ti nuk dosh me bo foto me gjithkënd, qysh po shone. Jo, vëlla, ja, nis po tutna. Ani po i fort të ka thonë për motrën tem, a vetëm Po, për motrën tem. A vetëm. A, more A për ti. një foto për gjyshën që të se dënë shumë. E kam në kolit. Mas 2 orë në telegrafi. Anisa me të dashurin e ri. Anisa me të dashurin e saj taksist. Nuk e me rëndësi S'ko puna. lire për ata. Një me Anis, a e kështë zgjedh për shembull ndaj person kështu të famshëm as s'ka lidhje çfarë profesioni, veç me ta dorë zemra. S'ka lidhje, heq. Veç Po. ose e përkra jetën tem, në qoftë se një mashkull që unë e zgjedhë me pas një jetë, ai pe din qysh po merr mu. Për shembull, pe din që jam fytyrë publike, e din që unë e du qit punë, e bëj me qef, gjithashtu unë kam qef me kon business woman, nuk du në më mvar për një mashkulli, me më blej sena i mu. Jo, unë du me pas biznisin tem, kur du unë mi blej vetës diçka e blej. Normal, na i dhurata aty këtu, ajo, a din, është krejt normale, Po. kupton që se don i dashuri me të majt. Po. Ama unë nuk du me majt i dashuri, unë du me majt veten. Okej. S'ka problem. Vjen qofse më pranon qysh jam. Dhe Kur unë ja përkraja ati punën që e bën, Shumë ai do ma nice. përkrah temën. Jo sot me më thonë e bën, mas 2-3 vete me më thonë se bën. S'm funksionon ashtu me mu. E kur po thu business woman, qa është e vetën të bo për pas muzikës, për shembull? Qyra, muzikën e kom cek edhe në intervista tjera që muzikën e bëj mas shumë të për qef temen. E bëj se e du. E du shumë, pi krejt qynë e punëve që a i bëj. Marketingun e du, po është shumë punë e lodhshme. A den kontente, jo idejat, e jo me editu, se unë e editoj krejt vet. Për në me. Krejt vet i editoj, krejt vet i bëj idejat, edhe është goxha e lodhshme. Unë e menoj edhe një biznis tamin me qel, që s'po du me cek, se nashta në 2026-ën, po shpresoj që ka mu bo. Që kjo është, diçka një. Aktrimi më pëlqen që thashtë. A do me bo naj kongë tjetër tash? Po e kam kongën tjetër të krym, a di qysh? Jam të menu ose me bu një album, e me fillu me kongën e parë të albumit me prezentu, ose po menoj edhe që të vetë me qitë konga, pëtën... Single, po. Po. Jo single ju, po kam me konë edhe the features. Një herë kam me një artist shumë të mirë, s'po du m'ja cek emrin. Për mua është shumë artist i mirë. I ri? Edhe. Shibela, pa li. Jo, s'është Shibela. S'është Jo, Shibela. s'ka. Okej, i Kosovës a i Shqipërisë? Kosovës. E më tha që jetu dosh një me edhe një podcast me bo, pse po të më hinë hise. Se më po mi kallë të kisanët, pra i jo, normal mos, lema një podcastin mu, nësë di me kësy e mu dridh, lam. Çfarë A njëre, t'ja nisë me knu edhe në Ku një si kallë zosha mosh di diçka. A, qa të ku kete, ajtë se kemi loshë së Edhe zane. që shka too hot too spicy, edhe emnin e di. Jo, s'ke vëlla, që A, jo. e shi që emrit, bile emrin, se Fafaronat e djeks. Fafaronat e djeks, Dy po. fafaronat. Edhe unë e hau djeks shumë. Për një me. Po diçka ka më ardhë. Po ka dalë se shumë sene mu kam bo. Jo, Tepër shumë sene, nuk pe ja, di ja, kryt ne ku e rem kam. dek sa të dhash, dhe pak ma ne i bujna këtë tjera të më tani. A thuaj e njerëzit më po më big up-et. A e ngose? Si be dy qysh menaj që nuk e kem rri potencialin të në Big Brother. As që kaq. Po, As që kaq. Nuk jem, aty vesh nervoz jam kon. A di si ai thotë, nervoz çuna, nervoz bi, nervoz jam. Qa është jam kon Se unë njeri, atje? unë jam kon shumë i shëmtë në Big, unë jam kon shumë i qetë. E mu njerëzit për shembull kur kom hi ma kam bo, a, te ki me bo kërdi. Po kur po hesha aty, ketë në varët çfarë vale po t'kap ke. Po më, ke, a di qysh krejt në varët edhe qajo, po edhe qysh je kon jashtë para se me hi pak. A ke po stres, a je një mirë, qysh e ki jetën momentalisht, me çka je tu përball. Po, A dhe se kur t'isha e ke po të bin men shumë sene, tani ka njerë të fshihet runi kejt, s'dën as qa po ndodh, as cila ditë është, as sen, het. Oh, se di, Kështu që unë jam rujë e kur t'jena dëshpëruar. tjesë. Jo, në këtu jam e dëshpruar shumë. A po njeri, a? Nuk kam komend veç, e di që krejtve pjo veke dita. Okej. Vallaj. Na vjen dita Edhe edhe neve. neve. Se nuk shkon gjithmonë me vujt. Zonën e mirë e jani. A përdor Shumë ta kisha autotune? kallëzu kongën e ri, po s'ta kallëzoj. Ma kallëzën mas nej. Kush s'përdor autotune? Po, ka pak. Kallëzojm kush s'përdor. Pasha zotën, që tash kongën e ri kur e bona, tash isha tu knu. Edhe për një me jam mësu tepër mirë mi kontrollu këto lulat e zonit. Okej. Edhe tash unë tu knu, edhe mu do ke që kisha shumë autotune, ja bisha nalë me autotune pak, a den mos ma lë lëshut. Kjo, o, veç që kas, dhe ke tepër pak e ki lëshut. Po. Dhe ke zonin tënd, dhe ke me zotonin, kontrolle Veç zonin dy tënd. kesht autotune e ki. E thash, apo, a? Kjo është kompliment. A ki naj Edhe ku talent? marr kompliment, ku marr kompliment që jam ma profesionale se shumë artista. Okej. Se une e ngoj biten, une e kry kongën që aty, s'kam qaf me marrë me shkru tekstin të shtëpia, me menu vijat melodike të shtëpia, ose me i me bo vija melodike, me lan me vija melodike, tani me shkru tekstin. Ose i bëj vijat melodike, shkruj tekstin, ose shkruj tekstin tani hi, a di me tekst bëj Po, vija. a mu do me thonë e kryin që aty për që Po aty? që aty për që aty. Okej. Më të me mjet pjesa e dytë për herën tjetër, atë në se lodhna fort. Po. A ki naj talent kështu që të befason njerëzit me ditë që din me bote? Naj talent të fshehur? Talent fshehur, di me vizatu shumë mirë. Po në me? Tepër mirë di me vizatu, me make-up, kum kallzu që jam kanë make-up artiste, si Kurba, punë më e ke du shumë. kallëzu, shto. Të kom kallëzu, ke? Jo, s'thash kum kallzu, ju Që kum to- kallzu edhe publikën, Ah, edhe okej. publiku që këna ndjek. Kur më kallëzu me mu, vlla. Jo, ti sal me të kallzu, Sa, mo, ti me ku ke si kallzu, mo. buqa i lozit ku ke. Shibël. Qa se ku ke ti, po shibël mu bone. A një faleminderit shumë. A u krya? Jena ka fundi, po në fundi kena pyetjet e shpejta, rapid questions. She. Kështu që këto pyetje janë pak provokuese. She. Dule, Unë- damori. Unë mos më përgjigj. Ja, s'më nësh mos më përgjigj. Sa s'ti jepëm ka qikat me vete. S'ki Se jarë drejti. kryn ka qek. I kishit start. Ta nisë shumë energjinë e mirë e kjo knaqëm. E di. Tani e di. Këto janë pyetjet e shpejta. A është okej mi shkru femna një djalit e para në DM në Instagram? Po, A e ke bo? po. Në me? Një herë kum bo. Okej, bravo. Po tash si ti to kom për puna, për çau kom. Ja, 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 E, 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 nuk e ke cik, Ta, ta, se ke ta, ta. cik, se ke cik. Ja, ja, Vazhdo po, me po, pyetje dihet tjetër. Për qa, Ja, s'po dihet vëlla, aty kisha mbet me shku për lidhje, a për asja për këse, kisha mbet shumë mirë me Ane. cik. Ti po më xan unë keq. Mm, kush i the? Shibla njerë. Shibël i vetë. Hajde vazhdo. Hajde. Më më kallë dhe ti mu qa me bo, se në emision të një. E unë me shta prishë, shka Si shta mura i note, du me kupi nervos. Se, bre. Shkojna me pyetjen tjetër. A është okej me bashkëjetu me dikën? Po. Para Shumë se mu okej. martu feju është. Po. Pse jo, me njoftu njëri tjetrin me pa, Po. a di qysh qonë pi Beta gjumë, test. po. Po do që ajo testi të qysh. A shumë ish mu martu si këty në herë me flajt për herë të parë bashku kur të martohen. Me dol me çarshaf me flamur të Japonisë. Se me po në mund që ke. A e keni? Po, Flamuri me të Japonisë. mërshme. A është okej me bo lidhje për herë të karrierës? Jo, Do me thonë me një fytyrë publike tjetër këngëtar për jo, jo. jo. Okej. A është okej me dol shpesh kur je fytyrë publike, ti që je dol katër herë në klub, në njohë. Ku, për shto s'di qa të thamë. Ti ka një herë. A di qysh, s'po tham apet fytyrë publike, sa edhe në di qysh njeri, jam unë, njeri si ke tjerët, po s'e di vëlla. Është okej edhe s'është okej. S'është okej Po da, pse mendoj që do të më rujt, harxhohesh. po, do, po. Do të më ruj, do të me ditë ku dal, në çfarë vende dal. A dhe mos me dal në një farë vende pa lidhje, po Jo. dhe jo. Okej, po edhe jo. A është okej me flajt desh? Po, Po, gjellë. Ua, Shkoj të keq. Normal që është okej, qysh ki qef, qysh një është Ka më rahat. jo shtash se ftaftë, tash jo. Shta se më të flajtë, në. Po menoj që tash të në gjithë kohë, S'ka ja lidhje, i nis. çon nxehmje në shtëpi. Ah, okej, po ban edhe ashtu. Dikush që s'ka nxehmje, Shiblani. me fishë ma shibla. Fjolla e ditës shibla. Anis, faleminderit shumë që ke. A është të pyetje i bota? S'po ta pyetje për Ani muhabet, spicy, tha, çfarë spicy këtu? Çfarë spicy, ma spicy ti bëj unë? Hajde po ma naj pyetje spicy. A. Kallxo ma mesazhin e fundit në WhatsApp me një femën, jo me mu, Me një femër. jo me mu. Te e këshim e ka... Nona jeme, mos u Burran. rëna. Vaj. Ta Ah, lova, ta shqipta lova. njëherë. Anis, faleminderit shumë që ke. Jo, heq faleminderit. Heq S'po do me faleminderit. shku më Ke intervistë ka me thonë hece. Kuku. A qa ish ki mos ka për një marrë. Se ndryshe para se me i kur peshe këto kitë sekretet pjau që t'ke. Edhe pse rajti për qato qatëherë që e folëm fillim, se s'është e vërtet. Ane. Mbetet të shihet ajo pjesë. Po, mbetet të Të shihet. këshyrëm kush vë rëmë se këtë. Të këshyrëm, a. Tani më- Rremc. Rremc, ti e rremc. Të kiki. Ej, faleminderit shumë. Faleminderit. Të uroj shumë sukses. Shumë faleminderit, suksese edhe ty. Të suksese. Kënaqem në Shqipëni atje. Kjo ke e tëra me neve. Ah, kuku. Shihemi javën tjetër. Hajde, Të bye. gucën me kry. E, bre. Kam e të mitë.